Përshëndetje dhe mirë se vini përsëri në Oversport Black Room. Unë jam Cili Marina dhe kam kënaqësinë të jem së bashku si gjithmonë me të mrekullueshmin Alban Gjehani. Haj Alban. Po, këtë reson ti atyre komplimenteve që të bëjnë stadionin ty. Po, po, normal duhet me kthyer. Jam mrekullueshëm të them unë ty, po mrekullueshëm ti thoshi çuni. Pse? Më pëlqen. Je po shumë mirë, shumë bëj çka kështu. Po gjithmonë, faleminderit. Është kënaqësi si gjithmonë, por sot dhe ma shumë, sepse kemi një të ftuar shumë të veçantë, shumë speciale, dhe një që unë kam shumë po shumë pyetje për te, dhe me pak fjalë do e prezantojmë. Një prezantuese shumë e njohur, një që është e çmendur mas fitnessit, Aulona Musta, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi. Mirë se na vjen. Mirë se ju gjej. Dhe me vërtet është një kënaqësi, unë siç thash kam shumë pyetje për ti, jemi vërtet një personazh shumë interesante dhe më sa të pres fillojmë këtë intervistë. Alban, do të bërë më interesante se çka qen babai vet. O, po, po do shkojmë, do shkojmë. Domethënë, tani më shumë thonë Aulona Musta sa thonë për Lat Musta. Po, tani më beso, nuk do t'ja tregoj babit këtë se do t'i dhëm. Unë domethënë jam rrit me Partizanin, e di pse kam rrit me Partizanin. E kam pat lagje, kam pat tre katë futbollistë Partizanit dhe një Dinamo, sa qen Demollari. Mm-hmm. Po kanë qenë ata që luanin me babain tuaj, Niko Frashti, Lidio Pano, Shpëtim Duro, domethënë që kanë qenë gjithmonë aty pjesë e Partizanit, dhe do apo s'do ti mund të bëhesh me ekipin e Partizanit. Dhe Musta për mua ka qenë me kontarën e Partizanit, ka qenë kështu idhulli i fëmijërisë. Është shumë kënaqësi. Përveç faktit që unë e njohë nga profesioni, kam intervistuar disa herë dhe patjetër. Nuk e di, kur e kam parë nga afër, pastaj e kam takuar, jam ndier vërtet kolos i sportit shqiptar. Të ndjek gjithmonë kjo pjesa babit? Po, po, patjetër që më ndjek, edhe është një gjë shumë e bukur, absolutisht, do të them, mund ta them padyshim që është mburrje dhe unë shpesh herë jam mburrë me këtë gjë, sepse ka shumë sportista, por ka pak si për Lat Musta, duke lëmë një anë modestin. Edhe pse sot brezat e rinj më ndodh shpesh herë që kur i thua edhe meshkuj që për Lat Musta, po çka ka qenë ky, sepse nuk është ajo. Ta brezat e kanë me Parisin, nuk është me Real, po, janë me, po i the Cristiano Ronaldo ose po. Po i the Cristiano Ronaldo që aty e njoh. Tanë thui kur ka polici, thui jam goca për Latin apo jam Aulona, këtë më thui. Dhe i brezat e rinj. Ata njohin vetë. Po, ka nga ato që më njohin dhe thon direkt, domethënë goca e Mustës. Dhe më tregon se cili ka nga histori gjithmonë me babin, se kur kemi qenë këtu, kur kemi qenë aty. Po nuk e më hoj që një dy herë dhe e kam përdorë. Atë funksionon. Kur nuk e shoh, kur e shoh që nuk më nje, nuk më njohin, të jam goca për Lat Musës dhe gjithmonë më kap tmerr kur janë policat të rinj në mosh, sepse them bo, janë ata që dam. Po. Jo, kurioz jam, po të bëj një histori tani po të flasim për Perlatin, në pak një sa përhyrje, po për zënë atëherë me vërtet atje në Portugali apo jo? Po, me sa di un, po, sepse shiko, babi ka një gjë. Është një person në grupin tim shoqëror, shoqet e mia gjithmonë kishin zili sepse babi ka qenë shumë mirëkuptues, shumë ndjehapur. Un kam pas mamin gjithmonë frikë, që ajo e tmerrshme e familjes, sepse babi shumë ndryshe. Ama kur ka të 5 minutësh prej labi, mos e dil para, kështu që ai 5 minuti e kapi aty, por që okay, unë do hy analizave tani se nuk më takon. E thon gjithë që ishte shumë i tepruar si vendim i marr për gjithë ekipin. Ka qenë një histori Benfica Partizani në vitin 88-89 që u dënua Partizani për mos pjesëmarrje në Kupat e Evropës, se ti e re. Dhe unë që jam mërzit pafund dhe për më tepër që nuk e kuptova pse e dënuan edhe për kontare, nuk më lundën me kontare. 5 vite. Pesë vite nuk luante me kontare, domethënë isha tifoz i ri, me zi e prisja, dhe më thëmë, pëse s'lu Musta, s'lu Musta, s'lu Musta. Jam dzirë të fusha zezë. Dhe thosha, unë kam qenë portier i vogël, pavarësisht se më pasu vëra basketbollist, po me këtë mjetë, ta themi në zhjerojnë, po këtë shkryë, isha ke fusha zezë, dhe shkryja qymyrë në shpi. Se që duhet të shkryen edhe fëmijët si sot, dhe ishte shumë mirë. E ke parë që bëjnë gjithë si Messi sot, e unë bëjnë si Musta. Era parë që po e them, po ja, po ta them ty. Unë duhet të di qëfar është historia ma parë që ke pas në stadium të e pa babin, ose qëfar është kujtimi ma i parë? Unë nuk di të them kujtimi më të parë, sepse unë fëmijërinë dhe adoleshencën time e kam të lidhur vetëm me stadiumin. Mua babi më merrte gjithmonë me vete, jo vetëm në ndeshje, por edhe në stërvitje. Sepse në atë periudhë kam pas shoqëri shumë edhe me shumë kam pas shoqërinë time të ngushtë, Sara Gëzdarin, gocën e Mont Gëzdarit, që kemi qenë një moshë. Edhe ishte edhe ajo fillim adoleshenca që të shkoja në stadium ku luani futbollistat, ishte gjithmonë qef. Kështu që ishim gjithmonë aty në stadium dhe në stërvitje.
E ke provu në herë futbollin? Jo. Jo? Se ke pasur dëshirë? Jo, nuk kem luajt në një shumë plash, po jo, nuk e kam valesh nga të vetë me sporte që nuk kam pasur qefta luaj, po dëshiroj të shikoj dhe e kam parë që e vogël. Dhe me kënë që jenë atë pjesa e dëshirës për me ndjek futbolin, e dim që je dhe tifoze me Interin, apo jo? Për momentin, jam vetëm tifoze me Interin. Tifoze bësh njerë dhe... Po, si po duket kampionati këtë vitë? Kushe me zemër në dorë, Cindy. Me zemër në dorë, na tronditi pak Interi, si që ka zakon, për një muaj, por tani them se jemi mirë. Ke shpresa, në më thanë, për... Tjetër, si s'ka shpresa. Kushe shëndesha me që mundur e Interi që ke pa jashtë Shqipëris, jashtë të Italisë dhe Shqipëris. Ndeshja... Masë është dhe Milano, po kënë to... Janë bukra ato qytetë dhe kurë. Ndeshja me të shmëndur, që më ka dhenë më shumë rraje zemre dhe realisht, ka qënë ndeshja e parë që ka qënë derbi Inter Milan, dhe kemi qënë 2-1 dhe Interi bëri golin në moment të fundit. 2-2? Po, 2-2. Nuk e ditani 4 vite, 5 vite, 6 vite, në basa nuk e mbaj më në të fiks, dhe se ty të vjenë më mirë, dhe ajo ka qënë unë, kur dole nga stadiumi, përbërës e kam qarë shumë gjithë kohës, sepse jam dhe shumë tip emocional, dhe pëse ndërë nuk dukem, u betova, i thoja bashkëtë tim, unë të beta, unë nuk vim më, dhe të anë emocionet më të... Unë nuk e disi mund të përjetoj njeri u këto emocione. Por, pestaj, ku fillon edhe, ku kalojnë ditët dhe kupton sa bukur është, ndërsa një ndeshje që më dha emocione shumë të çuditshme ka qenë kur kemi parë Interin në Pragë për bravo se më shkruajti Eugeni që është Inter Club Albanes dhe më tha të lutem kemi Aulonën sot i thash në Black Room po do ta pyesësh pak për transferte në Pragë tha po për Champions mos ka barazuar Interi thash jo tha ka fituar jo Interi fitoi dhe ishte një ndeshje shumë okay dhe ti kishim mes tifozëve kam qenë mes tifozëve por ishim tek ultraset dhe unë aty betova që më ta shikoj më bukur transmetimin. Se kishte momente që kisha frikë. Really. Do të thënë gjithmonë kam dashur të ndjek ndeshjen me ultrasit që janë të çmendur të Interit, po jo, ishte ti nëse ulesh një sekond, ata të fillonin të rshanin me libër shpije, mund edhe të rrihnin që të çoheshe dhe ti nuk e shikoje ndeshjen, po ama emocioni është shumë i bukur, do të thënë ka një adrenalinë. Nuk pyesni fare ato nuk kapisko se të merrin edhe të hidhnin në fushë, por shumë emocion i bukur, vërtet ta shikoja me ata. Ne po e përjetojmë këtë eksperiencë të Serie A tani me Sindin, shumë bukur në fushë. Është një tifozëri më e mirë se tjetra, domethënë këtë pjesën e kanë fantastike të dhe shqiu që futbolli rikthye që luhet me kapacitet plot tifozëve se s'kishte lezet. Ato që dëgjoi gjithë fjalët çfarë thoshte trajneri, lojtarët që përfisnin në Spanjë u bë një lloj testi që fusi një lloj ambienti fallco, thjesht për mos u dëgjuar, po ishte vetëm për publikun ajo. Që vinin një audio shtesë. Po që ta dëgjonin nga thjesht për ty të jepte një lloj kështu ndjesie si stadiumi, po ishte komplet falso, nuk ka lidhje me... Shqyrë që janë rikëthyrë, më pak jalë, se realisht në djetë, pa, më ngejtë e tifozën. Vajzën e ka bërë që tifozën, apo jo? Pa tjetër, është da jo. Pa tjetër. Pa, ka bërë gjellje në vetë, ose... Do, ajo... Tani më bjen kështë, ajo, po ka qënë fansën me Lukakun, kështë edhe bluzën, po tani nuk jemi më, tani ka shumë qef Korean. Po nësër i këtë i Lukakun? Po, nuk dhe do kthehet. Shiko, unë arsye pse jam bërë me Interin, ka qenë Ronaldo. Qerosi. Fenomeni, pa tjetër. Fenomeni, Qerosi, themi. Po, kështu që ajo ka qenë arsye pse unë isha me Interin dhe do jetë gjithmonë një preferuar im të Interi. Për momentin, Skriniar. Skriniar. Po. Ka bërë shumë sezon të mirë, një nga mbrojtës më të mirë në kampionatin italian. Nice. O tani, përmendë dhe vajzën dhe duat mejtëmi pak të familja, të vajzët, të bashkëshorti. Se ishim mirë të sportin. Se ishim dervisa parë, ku mund të flasë me qepë për sportin. Po të flasë me të për sportin. Ne kemi tapur të. Po, por thjesht... Do pishë i kapë një gjë, ta prosit? Jo, falem dhe jam një ujnë. Unë jam shumë curious. Kurioze? Kurioze. E kuptova. Oke. Sepse e kam parë që... Po shkrije me sinin, se thëtë, si që themi ne Amerikanë, të thëtë, kur jemi stadion, si që themi ne Amerikanë, për ne kemi dhe Florian Myrta, që është i rritë, do më thonë i rritur. A ishtë, ka shkuar adolescent në Itali dhe i ka të gjendin problem po me italishtën, që nuk i vinë fjallat shqipë. Në vetëm ty fletë shqipë. Unë nga smojtë të dy, për shumë të zeqëmi, kjo pjesa. Qëtë bajmë. Anyway, so kam pasë përveç teje që shumë e pasionuar pas fitnessit, kja dhe pas shortin, por dhe vajzën që, du më thënë, bashkoni për aktivitetet të ndryshme.
kja ka ken një gjatë që i ka lindë natyrshme, ose si ka në kja pjesa fitnessit? Një nga arsyet që mua më ka tërhequr, pas shorti im Daniel, para yhy vitesh, kur u njohëm, ka qenë fakti që a ishe tifoz me Interin. Dhe... Pas ke zgjedhur. Shiko se mund duhet shpirti binjak. Si, për të qenë sigur, po ishte një gjë që më ndikoi. Po ishte me Juve për shumë çështje. Pas ke shpëtuar. Dhe merri me palestër, më ndonjëherë që më tërhoq më shumë dashje, pamja fizike, sepse në atë kohë bënte edhe shumë palestër, se tani bën tjetër stil stërvitje. Dhe kryqë patjetër që kjo gjë na tërhoqi të dyve të njëri tjetri. Mund të duket e çuditshme, po unë realisht e them që nuk do imagjinoja dot veten time me një person që nuk do bënte të njëjtin, do të kishte të njëjtin stil jetë me mua, nuk do bënte palestër, nuk do pëlqente sportin dhe a marr pastaj patjetër që duke na parë ne të dy, duke pasur shembull të dy, është e pamundur. Fëmia do të zdo për shumë gjëra është shembull tyre e prindit. Më dukni shumë aktive, domethënë si familje. Kur shkoni për pushime, rrini ndonjëherë veç shtrirë në shezlone apo jeni gjithmonë aktivitet? Po, un rri dhe e shijoj, megjithatë, ku çon nga shezlloni ikim te palestra e hotelit. Do të gjithmonë keni pa postuar, pa postuar. Ai ja pa postuar. Ajo se shiko, kjo është pastaj e keqja e punës time, që dhe kur jemi në pushim, në fakt ato postimet janë pjesë e punës, edhe do zot duhet i bësh. Jo, unë dua ta pyes Aulonën vetëm për pjesën e fitnessit, programeve që ti ke që po zhvillon, po në një mënyrë paksa ndryshe nga të tjerat. Me thënë drejtën, jam e para që e kam bërë, që futa këtë mënyrë të stërviturit në shtëpi, online, në përmjet programeve. Dhe pa prasu që shumica njërë dhe përtojnë? Përtojnë dhe ka shumë arsye Albanë. Trafiku, parkimi. Dhe jo vetëm. Koha që ti tjera. Pa tjetër janë këto, po unë bëra një studim tregu dhe përpara se ta krijoja për Maulonën, kisha diku të dy vite që elaboroja, që mendoja, se si, që studioja audiencën dhe ato që mungonte. Dhe nuk janë këto që thua ti, po kemi parasysh që një pjesë shumë e madhe e vajzave dhe grave, ajo është dhe për meshkuj, po kryesisht target grupi është ky, që jetojnë në përrethe, as nuk shkojnë në palestër, sepse në shumë vende nuk ka palestra dhe në shumë vende tjera ti nëse shkon në palestër, quhesh akoma një femër e përdalë. Ka parajgjykim. Sidomos nëse je ke familje, ke një burr, atë nuk imagjino dot që ti shkosh në palestër ku supozohet që do kesh vetëm meshkuj të tjerë aty. Ti ke ndinë ndonjëherë këtë parajgjykimin në fillim? Unë vetë jo, asnjëherë, jo, fare, nuk jo, sepse jetoj në këtë qytet edhe në jam rritur në një tjetër familje dhe në shoqëri, po ka. Ka shumë këtë po them, nëse sidomos në përrethe dhe në përrethe ka. Domethënë shkoj një femër erin gjithë. Në herë në fakt, dhe unë ndi, dhe më thanë, unë kam vite që jam sportiste, që baj palestër, stërvitje, dhe në herë kër shkaj në palestër dhe më shofin djemë si po marë në i shtangë, më duket, më vjen për me qesh, sepse... Po nuk shofin, nuk shofin, nuk e ka bimbi, e një të shofin, ata më ndonë marë një shikim të tëndin. Ja, nuk ashtë të vërtej, nuk ashtë të vërtej, ata më shofin me gjykim, sepse thonë, unë mendo, dhe më thanë, ka një gjykim, mendoj unë, se vajzë kërë shkojnë në palestër, shkojnë bajnë pa kardio edhe i... Po, shiko, në fillim, kërë ka shënë, se unë kërë kam njësë palestër, kam shënë 19 vjetë, që i thonë, uhy, këtu e 18 vite për pare, dhe nuk imaginojnë ndot që unë aerobi bëja, aerobi, pis... Tani bëjnë kardio. Nëse tani bëjnë begja, për para bënin... Skot, dhe shëtoshe. Nëse ti da me formu në osha linjët e trupit, duhet me ba me shtanga, po ja, ose me pejsh? Linjët e trupit ti mund të formosh edhe duke bërë thjesht body weight në shtëpi, dhe të tonifikohesh, edhe të dopsohesh po e po, por nëse do të arrish, pasa nëse ti ke disa vite po them që meresh, edhe do të arrish një nivel më shumë, pa tjetër që peshat edhe veglat të ndimojnë. Mund të marrësh vegla edhe të bësh stërvitje në shtëpi, të duhet vetëm një shtangë edhe ca gira, dhe ti mund të bësh super trup. Po them nëse do të them një nivel pak më patjetër, sepse edhe në programet dhe kjo është ideja pse i krijova që mos të kenë këtë sikletin që po nuk kemi vegla në shtëpi, me dy shishe ujë mund të bësh mrekullira. Në stret i famshëm i Kripës, që kushkon në Mykonos me kapi kocë guri,
edhe bën sikur bën. Domethënë e rëndësishme është ti të gjesh një vegël, një top hekuri, diçka domethënë boll që të krijosh ato peshën sot. Po, është shumë e vërtet. Dhe këtë programin tani shumë femra mendojnë në Shqipëri e përdorin. Si ka kenë? Po, më faleminderit që më dole prapë këtu, por veç pjesës në Shqipëri, është dhe audienca që është jashtë, sepse unë një pjesë shumë të madhe e kam të shqiptarë që jetojnë jashtë, dhe që sërish nga studimi i tregut që kisha bërë, që është shumë e rëndësishme para se të nisësh një biznes, atje më shumë se në Shqipëri, vajzat e gratë janë shumë të impenjuara, distancat janë shumë të largëta për të vajtur në një palestër ti mund duhet të lëvizë shumë. Nuk e ka, sepse atje nuk ke një mama që mund të ndihmojë, një vjerë që mund të ndihmojë me fëmijën, punët mbarojnë vonë, pra ato që jetojnë jashtë realisht kanë akoma më shumë nevojë. Dhe kjo në forma Aulona ka ndihmuar shumë, edhe mua më bëhet shumë qefi. Unë kam studiuar psikologji, është shkolla e universitetit ime parë dhe e kam kuptuar që gjëja parë fare që ti duhet të bësh me një person, me një individ, me një grup që duan të bëjnë një ndryshim për trupin e tyre, por nuk e dalin dot, nuk është të mësosë si bëhet squat-i, por se si ta çosh deri atje, të punosh me mendjen e tyre. Dhe momentin që ti e çove atje dhe e bëri javën e parë dhe javën e dytë, si ta bësh që të vazhdojë dhe të bëhet lifestyle, dhe ti ndryshoj jetën, të kuptoj se shumica e nisin në këtë periudhë që flasim. Po. April, maj, po, nuk e nisin as janar. Yeah. Bëjnë sikur nisin as janar, se kanë ngrënë shumë. Janar nisin janar, e lënë 2 muaj kush mars, dhe fillon. April, maj, se se i është luftë me kohën, po vjen vera. O, babo, dhe fillon se doni. A është mjaftushëm kjo? 2 muaj që unë mendoj që jo. Shikop, nuk edhe një muaj është më mirë se sa fare, por varet se çfarë do ti dhe asnjëherë ti nuk mund të arrish super rezultate për 2 muaj. Po kjo është që i tërheq, që i sprat pastaj njerëzit. Po, sepse kanë pritshmëri shumë të larta. Kanë pritshmëri të lartë. Unë për një muaj thotë do bëj kaq. Ato 30 ditë bën as bën 10 ditë. Po. Dhe thot wow, nuk do të thova. Biles nuk kam përshtypjen që në momentin kur ti nis stërvitjen nga eksperjenca, nuk e di pse më ndodh. Që ti në ditët e para të palestrës ti nuk e di pse merr pak peshë. Dhe pastaj hop fillon dhe ulet. Varet, për personat që janë, kjo ka të bëjë më parë me konstruktin e metabolizmit, personat që kanë atë lloj trupi, që kanë masë muskulare më shumë, që kanë predispozitën për të bënë masë muskulare, që në momentin e parë që ti fillon dhe muskujt e tu fillojnë dhe ushtrohen, kanë tendencën që të peshojnë, të shtohet, dhe për këtë arsye ti e sheh numrat peshore që janë rritur dhe po bëhet trëmbesh. Kështu kjo është pjesë çështje e konstruktit, që pastaj është ndryshëm nga gjithë secili e ka ndryshe. Por pjesa më e madhe e vajzave, sidomos ato që janë shumë mbi peshë, shohin ndryshim, shohin që ulen numrat, unë nuk mund të them do psohem, ulen numrat në peshore, meqense ai është unë e bazohemi, sepse janë ato lëngje që fillojnë me 200 gram, 155 gram, pa. Pir pak më shumë ujë dhe. Po kjo është prandaj duhet që edhe të edukohen për këtë gjë, prandaj unë them shpeshherë që nuk duhet të përqendrohemi vetëm te numrat në peshore, sepse nuk janë ai treguesi. Unë për momentin peshoj 64 kg dhe jam e bindur që një person që peshon 64 kg dhe nuk merret me palestër, nuk duket njësoj si mua, sepse ka më shumë masë diamore, ndërsa unë kam më shumë masë muskulare, pra ai numri peshore nuk më thot asgjë. Është vërtet. Shojmë ca materiale në Aulona ato. E duhet në e komentosh pak. Në e komentosh pak, ku e këtu? U që këtu jam Tajland para 2 muaj. 2 muaj? Po, se ma treguat. Ishin pushime që bëra para 2 muajsh. Që të komentojnë, Daniel? Bukur të bësh pushime në dimër, e? Po, shumë bukur të shkosh në plajsh, në dimër. E, kur vjene nëzirë pasaj, këtu. Këtu jam, mi ka bërë një... Miku im Ledio që ju e njihni. Më bën videot para emisionit, ndërsa këtu jam duke bërë një challenge në Instagram. Për të nxitur pak po edhe ndjekset. Që thjesht të lëvizin pak trupin. Edhe të kuptojnë që stërvitja është qef. Aha. Një mesazh. Unë drejtohem gjithmonë audiencës time patjetër sepse e kam kuptuar që kanë shumë nevojë për këtë gjë që duke parë mua aty, më mbrapa më shkruajnë më thonë që të pash ty, edhe pse po përtoja sa shokë do të çuam dhe unë do bëj 20 minuta. Dhe kjo gjë që mua më gëzon edhe më lumturon më shumë. Ja, sugjeron këtë që edhe sikur 10 minuta, 10 minuta? Absolutisht. Shiko, 10 minuta është më mirë se sa fare. Po kjo që do të bësh në zemi apo s'ka lidhje?
po mund të bësh 10 minuta çfarë do bësh? Nxehemi do bësh. Sidomos nëse do bësh 10 minuta. Sa skuota, sa jumping jacks, sa ku diun. Ja, në një plank edhe kaq çfarë do bësh? Po më gjithmonë shumë mirë. Plank kush ka më të vështirë të kam vështirë. Po, sepse do shumë stabilitet në zonën e barkut, në kor. Sidomos me kënd, sidomos me kënd. Kur durat janë, nuk janë pingull, po janë pak më të hapur, atë janë vështirat, ndoshta. Ka alternativa e shumë të plankut, që pa tjetër duhem bërë në edhe se sa kohë ke që ke njësur stërvitjen, se sa i zoti je për t'i bërë, pra mos filloj që fillim e gjëra shumë intensive. Në forma më dëmë? Po pra. Jo, absolutisht. Mendoj është një shifër shumë... Në më krasuar me palestra, dhe më thënë. 7500 lekë është në web, për 2 muaj. Është për 2 muaj. Po, 8 javë. Po pra. Është bashkë sepse është edhe regjimi ushqimor. Regjimi ushqimor që ti duhet se patjetër nuk mund të kesh asnjëherë, nuk të them shkon rezultate. Çfarë do të heqë njeriu tani? Këshill për gjithë ata që na shohin. Meshkuj, femra nuk ka rëndësi. Gjë parë që do të heqësh. Një video para disa ditësh pikërisht për këtë gjë, që nuk ka ushqime që të shëndoshin apo ushqime që të dobësojnë. Kasasi dhe kombinim, po, okay. Ushqimesh. Do të thënë ti nuk mund të heqësh dorë dhe nuk ka pse dhe në sepse un përveç në forma Aulonën kam edhe tashmë prej një viti e pak një tjetër supermarket që është me ushqimin delivery, po gjithë ato që nuk kanë mundësi të gatuajnë vetë dhe qëllimi kryesor që kisha kur ndërtova është njerëz të kuptojnë që dieta nuk është vetëm brokoli, lule, lakër dhe fileto pule. Çfarë do të ha unë që të humb nga 3-4 kg? Fillash stërvitje. Çfarë duhet të ha? Përveç asaj. Ti kam përshtypjen se burrat kanë probleme me alkoolin, e çik. Unë alkool s'pi fare. Jo, ajo, se ke. Pi një gotë verë. Okej, jo, kjo është shumë e mirë, por një pjesë shumë e madhe e burrave. Nuk e kam. Çfarë? Si e me oraret e ushqimit? Je rregull? Mundohem po, pothuajse rregull. Pothuajse mundohem të ha vetëm dy vakte. Bën fasting? Jo. Jo. Bën fasting. Shtyth thjesht drekën dhe që mos ta konsumoj darkën. Nuk më pëlqen. Dhe më thanë, ma mirë është me hunger në sasit të vogët, po ma regulirë. Kam lezuar që ritmi cikli grupit të tjera, bas orës 4 e mirë është që ti mos konsumosh karbohidratet të tjera. Jo, bërë, unë, shikam, ka teori nga më të ndryshmet, edhe në fund ditës, se cili duhet t'ja përshtasi, duhet të shikoj dhe vetë me trupin, ajo që shkon për mua, nuk shkon për ty. Kur të pyeta për fasting, për shembull, jo, sepse nuk ka një teori shkencërisht të vërtetuar. Jo, ashtu si një njëjta gjë me intolerancat ndaj ushqimeve. Po, është vërtet që trupi jot apo trupi im nuk i pranon disa ushqime të caktuara, por nuk ta thot ajo testet, ta thot vetë trupi, ti e kupton vetë, ke fryrje, si është me tretjen. Kështu që dhe teoria ka rënë poshtë prej shumë kohësh, që në basë orës 4 nuk duhet hash karbohidrate, nuk është fare vërtet. Është mirë që 3 deri në 4 orë para gjumit ti të mos hash karbohidratë, që ti lejosh trupit edhe dhe mos hash ushqim fare, që edhe të pushoj, marr veten, por nëse ti flen 12 deri në 1, ti nuk mund ta mbyllësh në 4, sepse s'ka kuptim. Çfarë duhet ta hajmë një gjë? Hiq. Nuk jo, nuk mund të. Ma thoj një. Jo, ëmbëlsira ti, nëse ta ha me moderim, po nuk e di pizza. Të moderuar. Suplaqen. Çatem. Po çse shkon më ndjer një herë? Bukën, djathin. Kush më i rrezikshëm? Jo, absolut, nuk ka të rrezikshëm. Nuk ka. Ta nuk mund, për mendimin tim nuk mund të hash bukë për ditë sepse një gjë që sinit të shtoj nga 5 kg. Po, domoshta. Se do të shtosh. Ti duhet të konsumosh sa më shumë fruta të thata. Ja, i kam alergji. Kjo është problemi im. Kjo është super. Ti kena bën me plan. Ja, i kam më shumë alergji. Po, sepse frutat e thata të shëndoshin sepse kanë yndyrë të mirë. Po, yndyra është ajo që të shëndosh më shumë. Po. Dhe është e mira që për persona që buajnë për të shtuar peshë, ngopen shpejt dhe nuk kanë dot shumë, ndërkohë që frutat e thata nuk të ngopin. Ti as nuk e kupton fare, do të dash 100 gram në një si unë si ka alergji. Avokado është shumë e mirë që mund ta bësh në smoothie. Okej. Dhe karbohidratet patjetër. Okej, do më lë. Do të bëj më njëri. Ai na. Jo, jo. Po nuk ka me këshilla, sepse sot është shumë e thjeshtë. Sot është shumë e thjeshtë të gjesh këshilla pa fund në internet dhe ndonjëherë mua për këtë më vjen keq dhe i them, a dhe aty është më thonë që jo, po për ato që s'kan mundësi. Po për shumë. Sot për ato që s'kan mundësi mund të futen të lexojnë edhe mund të marrin informacion fare. Po kanë gati pse? Prandaj janë shumica e gjërave që ti ofron njerëzit, mund të bësh edhe vetë, por zgjat ti. Ti marrësh. Tani bëni kështu një mini quiz. Jo quiz. Këtë apo ta ke zgjedhur? Vetëm mama do të thosh njërën. Okej. Okay. Jo, do të bëtum klejë të thosh as të dyja. As as njërën. Ose as njërën. Okej, okay, po. Tani pare të si. Ja, tani sumë të parë. Okej. Okay. Pilaf apo makarona? Pilaf. Squats or lunges? Po pse pilaf? Për dinë, pse pilaf? Po s'ke, ka pëlqyer që mund pilafe, pëlqen shumë pilafe. Okej. Okay. Pjesha është për faktin që nuk ka gluten.
Unë e konsumo gluteni, po unë pilafin kam qenë gjithmonë njeri I pulës me pilaf, I të dielave me pulë me pilaf. Është gjëja më e mirë që mund të hash. Squats or lunges? Squat. Pse? Do të thon squat si është ajo që ulesh kështu, kurse lunge ajo që ecën me këmbë të zgjatura. Po. Po, sepse squat ka pak më shumë zonën e bitheve, ndërsa lunges është më shumë për kuadricepsin edhe Unë e kam konstruktin të që kuadricepsi më merë mjaftueshëm, do të thënë sikur dy ushtrime të bëj, jam okay. Okay. Më bëjnë këmbët si burr. Si çdon. Det. Det. Gjithmonë det. E pam. Ja, të nga Vlora. E. Okay, Tajlanda apo Dhërmia? Ah. Jo, nuk të bëj fare hipokriten edhe Tajlanda, edhe është pesh zjedh që të pushoj jashtë edhe për detin sepse ajo që marë krasuar ma atë që japë është shumë e mirë edhe shumë e madhe më vjen shumë kesh për këtë gjë e kemi thënë dhe kemi sërthënë që plazhet e Shqipëri janë të mrekullueshme por shërbimi edhe për fatë kesh ata që ofrojnë shërbimin shpesh herë nuk janë parë në nivelin Mirë në që të kjo këtu përveç shërbimit Pa tjetër Kemi lloj kompleksimi ne kur shkojmë plazh Shqipëri ndryshe nga kur shkon në Greqi, në Tajlandë Po, janë të një bashkë, pa tjetër Pa tjetër E ndjenë që e me lirësh me jashtë Pa tjetër Si do mos kur je dhe personazh publik Po, pra Ti je rehat edhe nuk të shikon njeri, ndërsa këtu do kesh shumë sy që të ndjekin kur çohesh, kur flet me fëmijën, kur puthesh me burrin, kështu që patjetër që është edhe kjo, por Për te I kësaj, është lëshmëria dhe mungesat paragjykimeve. Unë e kam thënë shpesh herë në Instagramin tim, një nga arsyet pse unë zgjedh dhe të udhëtoj shpesh, është se kam shumë qejf që të dal në klube jashtë. E shijoj në maksimum, po që në Shqipëri u bën shumë shumë vite që nuk dal, se... Kalon dhe kur I konsumon sa gjëra kam përshtypjen. Po diskutohet, ajo po e po, po vetëm ato një herë në muaj apo një herë në dy muaj që un kam qejf të dal, më shijon më shumë jashtë ku njerëzit të shohin dhe të qeshin, sepse të qeshin. Apo të vjen një vajzë dhe të thotë, "Oh, sa simpatike që qenë." Apo dhe një djalë, sa simpatike pa si lloj. Me shmërinë më të madhe. Pa si lloj problemi, ta thotë, ikën edhe kaq. Nuk e di pse e kemi këtë, po prandaj ta pyeta se nuk e di pse po e kemi. E kemi, e kemi. Ta bëjmë punë kam ndryshe. Okej. Neptun Bajko apo Jose Mourinho? Qa që Neptuni do thoja unë se... Që I babi që këtë zjetë? Po shiko, unë... Qa që Neptuni thë? Po, e... Mourinho në kam. Po thamë, jo të dyja. Dhe asë jarë klejo. Po prapë, më shko dhe po të thoja Mourinho apo Musta do thoja Mourinho? Kështë që... Po zjetë Mourinho. Okej, taka apo atlete? Ja. E di, sot me atlete apo? Unë kam qenë gota atleteve që qërësha që në orën 5 të lyesha për në 2 orë kur ikja për në universitet, lisha takat kaq, po. Po me mosh, të zhidhja atletet, të gjithmonë. Dyshim kam patur, për ju që bëni tom me nuk dietat, kaçkavalli apo djati barë? Po tu s'mund të thuash asnjëra. Jo, unë zgjedh dietën e bardh. Më pëlqejnë të dyja. Jo, thjesht për jo, thjesht për çështje shije. Po më shumë për nesi. Nuk. I ndyra apo? Ka ndonjë lloj diferencë, sepse edhe vetë djathi I bardh ka lloje të ndryshme, për përqindje të ndryshme yndyre, kështu që. Okej, ascensor apo shkallë? Shkallë. Po. Po nëse ishe në I 20 kate? Unë kam katin, në shpinë katin e 10, në në të bje, po 10 në cendrë, dhe në pjesë më të matë rasteve në gjitë me këmbë, edhe kur jam e ngarkuar, jo në nivelin shumë, po... I kalon një nga një shkallë, apo dy nga dy? Jo, jo, një nga një. Nuk I bën kështu si lëndë? Jo, jo, nuk I bëj, ja. Nëse vjen, më thonë, me diken me një show që I thunë, qëkojmë të shkallë? Jo, jo, një show që, ose më një shoqe si ja ku është ashenzori? Një shoqe ndo. Me shoqe dhejtë e kati tretë është. Dhe kja është super... Po jo, shumë e mi, unë e avdhe si këshillë, që të përdorin shkallët kur kanë mundësi. A dhe ato që nuk bëjnë do të tërbitje, ja këto gjërat e vogla, unë shumë do mbarë këtu, kur shkojnë shpi, që e kam, okej, nuk po jap koordinatat, po diku tek 20 minuta, 25 minuta në këmbë që këtu, të ta bëjnë këmbë, erdha pa makinë, më nishtë ke mundësi të vitë. Hejtë shpesh këtu, dhe më thanë, në kam. Po, po, kryesisht, po, në këmbë. Si të mas të një që nuk e kemi shumë... Po ko, ta një është ka, po kërë. Po... Po e shikon të këpucët, se së shfarë... Atë e ke dim, po më mirë në ajari sa I nervi që më shkakton trafiku. Para fundit bëhet ditë, fundit për bëjo. Ja, kja ishe me para fundit. Me para fundit. Pa, mendoj. Nëse... Kisha dhe një... Okej. Okay. Ah, pa, okej. Okay. Për e tjetë, pas e më bëjtë.
qon ose gau. Tani, një kuptime të mere si dushti. Pa, pa, jo, unë e marrë me... Unë kam një gocë, kështu që gocë doja që të kisha fillin e parë, kështu që gocët... Gocët janë the best, mira, so. Me pak fjallë. Samir Andanovic apo Perlat Musta? Ja, si do mos tani që Andanovic shumë ka zhgënjur me zgjopolitikën nga Interi. Çfarë thot babi për partinë më të mirë? Që ka pat Interin? Ky Julio Cezari më shumë apo Andanovic? Jo, nuk kam pyetur ndonjëherë për Andanovicin, kemi pasur gjithë simpati, po tani. Kohët e fundit na ka zhgënjur të gjithëve Andanovici, po Perlat Musta nuk do vija me asnjë në botë, kështu që... Së pa të ndeshin e parë, që a viti ke shku me pa Partizanin? Por nuk di të ta them, se kam, ta thash, kam qenë, kam bajtur që e vogël pare, kështu që së me vite nuk e di, se di fare. Nuk asë nuk e mbaj mëndë si ndeshje, se kam qenë shumë shpesh. U bë shumë kohë që nuk shkoj, shumë, edhe nuk e ndjej më. Aulona, ne shpresojmë që të kemi aty në tjesht, në koment ndoshta jo, sepse po është më bukur tjesht poshtë në... Pa, pa, mu. Në fush me Sindin, Kaçaushin që kemi pjesë të Oversportit, po të ishe shumë e lezeshme që... Unë presë, nga ju presë, unë jam dakord. Se pa afrojnë dhe fundi kampionatit, shumë i do ishe shumë bukur. Pa marrësisht do të fitoj Interiot, apo nuk do fitoj Interiot, që... Gjithë të fishë kënë si të më Interi, po? Po, Interi do fitoj, se kështë fitoj. Milani. Qaupim, qaupim. Je milanistë ti? Unë si jam e kërkenë. Po që të poshin Milani apo Juve? A Milani. Ma mi Milani të Juve. Që ka mundë si të gjithë anti Juve? Po, e di, kam pa. Milani thonë skuadra të batere, pra për të mundur, për Juve thonë skuadra të djare për të rryer. Nuk e di pse e thonë kështu. Nuk e dorojnë të parë më abeti, po me dojë që gjdo njëri dhe gjdo tifozi, cili do ekip tjetër në Itali, duhet tjetë anti Juve. Sepse është shumë tje futbol italian, po mund të ftojmë një herë tjetër në një panel për të folur për këtë gjë. Pa tjetër me kënaqësi. Ishte shumë kënaqësi. Edhe për mua, më kënaqëm shumë për ty dhe mendoj që ka dhe shumë më shumë për të mësuar, por do vesh në herë tjetër. Me shumë kënaqësi dhe realisht u kënaqa shumë sepse intervista kam dhënë edhe për shpesh jam pyetur për gjëra që janë edhe të njëjtat, po të flisë ka shumë për sportin që unë duaj shumë. S'më ka ndodhur shpesh, shumë kënaqja. Faleminderit shumë Aulona. Kënaqësi. Kaq edhe Black Roomi i sotme. I sotme, i 13-ti. 13, po. 13. Kaq shumë kemi bë? Po. Është numri më tërës që kemi në familjen tonë. Që çertje e përmendëm në fund. Un po 13 nuk kushtoj në 13, okay, 13. Po bëj shifra e po i novi, javës e kaluar. Noteli ra 13, mund ta ndroj tha. E ndroj dhomën. Kjo intervist mos të digjet. E ndroj dhe Juventusi u humbi, kështu që jo, Aulona Musta, faleminderit. Faleminderit, do bëj edhe një. Gjithë ju, themi për të ardhmen tjetër episodin tjetër me të tjerë ftuar shumë interesant.